Ju përshëndes sërish, nderuar zonja dhe zotrinj, edhe një herë ju uroj mirëseardhje në ABC News. Do të shkojmë drejt për së drejti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë moment me avokatin i njohur Peter Lumaj. Zoti Lumaj, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi t'ju kemi në ABC News këtë të shtunë. E di që jeni një nga shqiptarët më aktiv sa i takon komunitetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i involvuar shumë edhe në politikë gjithashtu. Do të flasim edhe për këtë, por së pari do doja të ndalëshim të flisni pak për situatën e koronavirusit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty ku situata vazhdon të jetë me shifra shumë të mëdha, si të prekurve ashtu edhe të atyre që për fat keq kanë humbur jetën. Si është situata në këto momente dhe si po jetohet edhe nga qytetarët aty? Si, nuk është situata është aq e rrezikshme sa në përtejtë komentohet në mediat këtu në Amerikë dhe mediat ndërkombëtare. Po ta shifsh numrin e viktimave, në New York është epicentra e këtij virusi, domethënë edhe ta pjesëtosh me numrin e viktimeve, vdekja është rreth 0.5%. Domethënë është numri aq i ulët sa në 200 veta që infektohen dhe shtohen në spital një për testi. A me gjitha të nuk përja shtohet, pa këtë që është të përshqyën, a sa më këta shtetë tjera nuk janë informuar 100% në përën e luftimit, si të të shifë shapat që mori presidenti dhe atë qapit, duke të ngu dhe me thanë me nalëtin e tim e nacional dhe kinesë dhe me me fondin që propohë. Dhe në antje të duke të autoritet shteteve që të interesohen në pa parë në Washington, ka Washington një që talë për një të vërë. Unë pësoj që mërëna një i mëjtë që maks të Amerika do të hapë komplet biznes, të kompensum dhe të shohim qërisë me të andët e marri në Amerikës mërëna të pojve të partë të vetë. Avokat, ka patur deri edhe protesta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të vazhduar jeta normalisht dhe janë mbështetur çuditërisht edhe nga presidenti Donald Trump. Pra një qasje shumë ndryshme nga ajo që ndodhet në vendet tjera të botës, përfshirë edhe Shqipërinë, ku merren masa të rrepta, madje edhe ndëshkime shumë të rrepta dhe krerët e shteteve janë të prirur të thonë që ndroni në shtëpi. Është vërtet ajo, dhe po ta shifsh nuk kish një mënyrë që ta zhidhësh të problem dhe me thanë në Shtetet e Bashkuara, si në New York, si në Shtetin e Connecticut ose Virginia, sepse infektimi nuk është i njajtë, tensia pulsis nuk është i njajtë, kështu që biznis të vogël, disa masa që morën shtetet, si të fokës në veri të Amerikës, u të amtu jashtë të kënishtu, kështu pa pulsis, dhe drejta e situatë, ose situatë, që ne të venosëm për vetë të tërë, nëse të ta marim parasysht të zikur të një përti, në vërtet, presidentë për shtetën, për tjë dhe punë e besoj, si konservatë besoj, që kemi prejtë në të marim parasysht në që rusë të shtetën. Zoti Lumaj, sa i takon komunitetit shqiptarë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e thashë që në njësje të kësa interviste, që ju jeni shumë i përfshirë, jeni shumë aktiv me komunitetin shqiptarë atje. A ka shumë të prekur nga komuniteti shqiptarë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me koronavirus, apo edhe viktima? Është vërtet që ka. Edhe fatkesisht, ose fatkesisht të pëtan e qëndra e këti virusit sotë e një jo. Edhe fakti që si shqiptarë bandon në New York, punon në New York, edhe është pak një pjesë e këti metropolitatit, ka pas të infektu për ta dhe bitë. Ju jetoni në Connecticut, në mos qofsha gabuar, jeni shumë i angazhuar me partinë republikane dhe një mbështetës i zjarët i presidentit Donald Trump, apo jo? Unë do të anis nga një status i juaj, në fakt, i cili ka prodhuar shumë debat, me shumë shqiptarës cilët kanë komentuar, madje edhe në faqen të juaj, ku i keni bërë thirrje, komunitetit shqiptarë të mbështes presidentin Trump, të mbështes të dërguarin e posaçëm Grenell, sa i takon në Kosovës. Pse kjo thirrje? Çfarë vu tre që nuk shkonte, që shkuat deri në mbledhjen e firmave për të bërë këtë lloj apeli? Shi, ishte një gabim që bani Qodjo Gordi, ish kongresmen, e bani një gabim që kishte pazu në urejen që ka pashorët e ti për presidentin. Edhe Qodjo Gordi, kër e bani një deklaratë tjo,
ishte në atë kohë argëtari Marko Kipit, që ishte kandidat për asamblerin e përgjithshme. Ai e shkatërovi kandidaturën e Marko Kipit. Ai e detyrovi që Komiteti i Trump të reagojë Marko Kipit dhe deputatët që bënë gjykë të gojë. Ne jemi të interesuar që të shohë për këto, që luftohet korrupsioni. Shqipëri luftohet korrupsioni. Funksionojnë pikasëtret pa parë nga një anë tjetra. Gjoni Jogardi ka një sistem që të targohet në që channel, cilja është komplet nga politikë. Ne është një mërumë për presidenti, që të merët për skatën e konfliktit me të sërbisë e Kosovës. Ne nga intereson që Kosova të përqishme dhe në gjohës e shtetit përshkume të rrëqin nga Kosova, tri influenza tjera të marrë si për përpanin. Do t'jenë serbër përshet, t'jenë përqia dhe përpesht influenza të njësë. Atër ka ngejlë që ne kuse të bashkënoj shtetit i bashkume ka të interes të jashtë të më stabilizohin Balkanin, e cilë një ofte në këtërin e Kosovës, e qëtiru në Kosovën, për Kosovën, për Kosovën, dhe sot ne duhet që të ullëmën të tavolinë në kryes të diskutojmë diferenca që mund të Kosovën, që është shumë pobla, mi administratës e dhe Kosovës e venimit me rëzë. Avokat, ka diasporat ose komunitetet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një pjesë e tyre janë shumë aktive për të mbështetur, për të dhënë suport për vendet e tyre të origjinës. Bëjnë lobimet i jashtëzakonshme. Mjafton përmendim lobin grek që është shumë aktiv për mbrojtje të çështjeve ose të interesave të Greqisë. E di që funksionon edhe me lobin shqiptar. Mjafton të i kthehemi Vatrës që vite më parë që ishte goxha aktive. Por di gjithashtu që ju keni influencë, nëse mund t'a quaj kështu, edhe në administratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Sa realisht ju dëgjohet zëri, dhe nuk flasë thjesht ju personalisht, por shumë personalitetet e tjera me origjinë shqiptare në Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për Kosovën dhe për Shqiprinë. Por të ndalemi fillimisht e Kosova, që çështja është më delikate, normalisht, dhe që në këtë moment është edhe pa qeverinë, edhim faramisht se çfarë ndodhi. Asë një individ unë poqë ka influence direct në administratën e Trumpit, ose në një administratë të ma paqme, ose dhe taqme. Se nuk intensohen shtetit i bëqëmë të mërës nga një individ, asë nga unë, asë nga një tjetër. Për të shifë shlabin grek, në shtetit i bashkume, është jakonisht i përqëm, jakonisht i organizum, dhe shpëson të të mëke në mitë amerikane, dhe i kastikëra për të influensu shtetit i bashkume, në lëtike me Greci. Kur erdi Marko Kipit, e poli në emën të Marko Kipit, shprehi një urrejtjet veçtan, Greci, për Serbin, a shtetet tjera. Amerika nuk funksionon urrejtjet, ne funksionon me bashkëpunim. Kur kemi shqiptarë më rritin, që mund të kemi grekë. Kërdojnë me grekë të fejot në aftot të të tjetë. Njëna në shkova me një tjetërit. Me ta ne funksionon në ka. Në pishtë e gabimi që pa në shumë, edhe marim e ma që është rejtën që ka Trumpin dhe rejtën që kanë për një komunitet të papë që është kristian në bakë. Edhe këtu është reagimi që ishte administrata, edhe ishte reagimi me të petë, ku që ishëm dhe komunitet, ne i denoj njërës të titur, këtë punë të napëshajnë, dhe të kejnë një efekt të atër në mëtanje dhe Kosovës, që prit dhe të bakëtani, Në qartë, cila është qasja Shteteve të Bashkuara të Amerikës aktualisht për Kosovën? Gjithmonë lidhur me dialogun me Serbinë dhe shuarjen përfundimtarët konfliktit dhe pse jo njohjen reciproke, si kurse edhe pretendohet për të patur më së fundi paqe dhe një fshinjësi të mirë. A është vetëm dërgimi i Grenell, lecemi aseti kryesori i influencës ose i mbështetjes Shteteve të Bashkuara të Amerikës, apo ka lëvizjet të tjera që ju besoni se po vërtet Amerika në këtë moment po mbështet të drejtën sa i takon të çështjes Kosovës? Dhe e drejta për në shqiptarët është Kosova normalisht. E pa diskutueshme, por Amerika është në shtetit i parë që në vitin 1912 njohti Shqipërinë shtet paparë. Amerika është e para që njohti Kosovë shtet paparë. Nën stratën e më paqme,
Obamës, kishte mundësia që të bashkë negociata pa të drejta për sa i përket drejtëve të mësimtarëve, sa fal. Ishi që provo precedenti ishte fal. Vetë fal. E direkt smet fal. Pa të të krenu në në kotë. Është njajta e prokë që të njajtë të kërë që ishë në Ukrajinë, që këtë një vojë presioni, një vojë dedikimi, që të jemi të gatshëm Kosovar duhet të ftojë për opcion. Duhet të jetë gatshëm të bëjë të gjitha pasat për këtë tani, pa vetë, dhe ambasadori, pa dhe Renu, të të pa qarë, se nuk ka një plot shqip, si një gjatë shqip për darë të rritë Kosovar. Avokat, sa bashkëpunues e i shihni liderët shqiptarë për çështjen e Kosovës, pra bashkëpunimin mes krerëve të Tiranës, të Prishtinës, por edhe pjesës tjetër të shqiptarëve në rajon, të Maqedonisë së Veriut, të Malit të Zi. Jemi shumë, për fat keq, jemi të shpërndar, por nuk jemi pak, apo jo? No, si nuk ka të bëjnë me numrin, ka të bëjnë me bashkëpunimin me njëri tjetrin. Fjala Olpejsës e lider që përdoret kohët e fundit në Shqipëri, fatkeqësisht në vendet tona dhe me thanë po thuj se nuk ka një shpjegim. Ne mund të kemi shumë politikanë, po vëjmë në vërtet për Ullhesë dhe për liderë në të vene. Fatkeqësisht në opcion të opcion politike të shqiptare si në Kosovë, ashtu edhe në Shqipëri. Ma parë që ne duhet të lojmë që të të opcion të jemi përgjegjës për vetët tonë, të jemi përgjegjës për popullin tonë. E atyre të ta kemi mështetën e Amerikës dhe qëtën dhe vetëra. Në është të mëzdojshme erdimi i influences ruse dhe kini dhe të këtë nga Balkani. Në qëtë se të këtë Afrika nga Balkani, Kosova me të vërtej që egzistot punësia të hëtën atë që këtë në vitë 2008 me gjakë me djerës të mështetën e Amerikës. Një pyetje tjetër që dua ta riktheja sërish tek çështja e pandemisë së koronavirusit, sepse si Shqipëria ashtu edhe Kosova janë vende të varfra dhe ka shumë njerëz cilët vuajnë edhe aspektin financiar në këto momente përveç frikës së sëmundjes natyrisht. Sa i angazhuar është komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të ndihmuar? Si komuniteti shqiptar diaspora duhet të thotë ka shtetin tani e vet të paktën qështë të kujtojnë të një mështetë veçanë, ka një mund nga financiarë, ka një mund nga politike, dhe vazhdojnë të një mund. Në këtë moment, edhe komuniteti shqiptarë, si të posë në rritë të mërikë, kujtë ashtë i mëdhën, nuk të si që të mlelen, dhe të zotë fokë, por e di që këtët e fritëve të është bërë të tjërë, të përëjmë një lojë donacione, unë nga donacione, si të zotë që të më dhe në shqytë në mjohë. Avokat, unë duat ju falenderoj, faleminderit për këtë intervjiz, do doja të vazhdoni pak më gjatë, më fakt kemi pak probleme me zërin, vjen pak i shkëputur, me gjitha të besoj do të kemi mundësi në vazhdim që të komunikojmë, apo jo, për çështjet ndryshme që lidhen me kombin shqiptar në veçanti. Faleminderit.